se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Përshëndetje të gjithëve. Po, puthim të huaj. E me qëra fjala, keni puthën do njerë kështë të huaj? Po, ma bërë jetë në kaluar këtë pytjen të një. Po, ti lej. Petrit Lullon, thash. Qfarë? Ke puthën do njerë të huaj? Yeah, of course. She! Po, jam, kur jam qene vokël, puthësha. She, she. Pse që bënd tani ke jeri, turdejda? Tani i thret mundjes. Duhet të takoj një 2-3 herë, pas ta i të puthën. Amani, po pse me puthje shë shkretat lezeton do njerë? Amani, kam qenë në malzije dhe jam puthër me dika. Me malzori e puthër. Po kam qenë 18, asë gjë në shumë. Nga ana jo, ne temi qoban këtyre kjo puthëti. Që do të thotë të jeri njënë se ke një gjuti specifike? Qoban, pra? Se e lëpiva fare këto mikrofon. Qoban, pra, qoban, qoban. Kë përgjësisht izbusin kafsht e gra. Ha, me se në vdikjet me këtë mikrofon. Jam duke, bërë foto. Me ty për kalej. Për qobanin? Për qobanin. Ua, atë video me të keqë. Jo, jeri një mund shko se kam përstimin që nuk do kthehet nga ty pas taj e ideale. Po pse, unë të thash mua më dosë të dua. Pra ndaj nuk e ndje kur. Ne, do përqe jeri një pas taj leji. E ndjeja të rëzik shme jeri. Ke konkurencë shumë të farë. Po tani, mrinia bënd të vetë. Të shojmë njerë që bëhet këte ingoj, nga Big Brother moj. Që bëhet këte. U shek haravën. Apo i mbaruam halet e këtyre. Po, ndo një me... Ha, një. Ai sa thua edhe një çetse, se va të ka bënë. Po atë. Unë po shtoj se i përfaq çetse, e ma bënë ju. Po të shim me çetse. Po të bëj. Nuk shof nga sytë. E pra nuk zero, po them. Do të rafi kjo një ditë këtë bardhin more. Katastrofë. Ha? Shumë gabim. Kështu jam. Gabim. Kështu jam, mos e shtoj, mos e bëj, mos e pa drejtësira. A keni një fjalë që ju acaron? Për shembull, un kam tepë mund. Shab. Kur nxjete më pasara, e thuaj tavolina. I thuaj të tëra, me tavolina, me zemrën e bardhit. Dyrësir e urrej si fjalë. Do më thënë, që fse ty do të fyesh thellësisht, mund të thonë dyrësir. Oh, e urrej, është kështu shumë cringe. Shpreja zhulse për mua është... Po zdroms. Si një kokire kë jam, zdroms. I love it. Jo, onë e urrej këte r***qe. Lejla, moja mani, se do na gjobisin. Këtë qëndrin aty. Nuk kam të nga si gjë, keqe. Ska problem. Lejla, që është jale keqe? Jo, është të fjale duka si dhe. Më falj. Më falj, si më huaj, nuk e di. Më falj. E në efeve tavolinën, moj Lejla. Më falj, që që Lejla. E urej si fjale. Më zdromë si pëlqen shumë. Se zdromë si lejot edhe rëja nuk lejohet. Qarë do me thënë zdromë se njerë se kuptoj. Është një këshu, kotë më kotë, një rëpë kotë. Nuk e di e që ishte fjale keqe, unë e kam përdorë gjithë kësë. Bravo të gjofti! Wow, bravo të gjofti, Leila! Imagino, e pas ke kënosh që më dali 100 herë! Imagino, Leila, mirë më njësë, oro! Mirë dita, oro! Më falë, për nuk e dje që ishte fjale keqe. Ua, po bëj prove më thua njerë dhe... Më thua okay. Njerë, më thua njerë, më thua. Do t'a presim nga YouTube. Jo, do t'a lo. Kemi një tjetë. A jeni dakord njerë me Sarën që nxefe dhe thujen tavolinë? Pes herë jo. Edhe unë pesë herë jo për Sarën. Duhet fyer bardhi në këtë rast. Fri bardhi. Lirojni shkretin se po plas, po bën buf. E myti kjo për çik prime. Megjithatë, kotë ngacmoj se më pëlqen shumë këtë kokë, ka filluar më pëlqen shumë Sara. Okay, whatever. Next. Po që ja morin kthes gjithë aktoreve kjo. Më bravo, e talentuar shumë. Po, më pëlqeu shumë edhe tek aktorë. Lojtare do të thuash ti, Irini. Lojtare, po për bardhin jo. Irini, kemi një vox pop që do të pëlqej shumë. U, nga këto të fonit me. Si bësh VIP në Shqipëri? Si bësh VIP në Shqipëri? VIP Shqipëri është një rrugë shumë e kollajshme. Nga njerë, inshallah. Mjafton të bëhesh një player e shumë. U, edhe urrej Por, me koshiencën e të qënit, diçka unike, diçka... A më këtan? VIP-at në gjithë botën, në fakt, janë një ratë se përqëtënuar, a më këtan? Po, këtu në Shqipëri, variant i VIP-it shqiptarë është nga më të neverishmet në botë. Po, mirë, ky zotria, qërë profesioni ka tani mbledh plera? VIP-at, do me thënë. Ha, Leila, je dakord? Tani, pler nuk më pëlqen si fjalë. Okej. Okej, më pëlqen pleher. Si Kevina. Pleh.
Jo, të sakte ka mendimin, s'kam çfarë them. Jo, jo. Unë nuk jam dakord. Very important people kemi plot këtu në Shqipëri. Kemi që e meritojnë vërtet këtë status. Kemi edhe të tjerë pastaj që janë këtu. Po, këta të tjerët që janë këta të reklamave, mendoj unë, që nuk... Tani, këto janë njësoj në të gjithë botën. Kam një... Jo, jam e pa qartë, jam e pa lumtur. Tirini, dhe jevi? Pa tjetër, me unë jam krye rip. Krye rip. Krye rip jam unë. Okay. E teksoj me dhe, se mos keq kuptoheni. Për shembull, për mua salsa në rapi nuk është vip. Urdhëro, salsa në super vip. Nuk është vip, nuk, se mua ka bërë gjë para të koncertit. Ka një bif me salsa në Irini. Nuk të fal, unë të thash mua më dosh. Po, që kam lënë fini që unë jam super jo vip. Ti je punoj se ti je më Leila të keqe. Ti je na bëri bash tavolina. Patjetër për mua. Ti je kështu random people. Nuk jam kështu kot. Shumë thjesht. Unë nuk jam dakord, ne kemi vipa shumë të mirë në Shqipëri që vërtet e meritojnë atë status, që din ta ruajnë imazhin, por kemi edhe personazhe publik të cilët vdesin për të qenë të famshëm. Keni vdekur për të qenë të famshëm me? Dhe bëjnë çmos për ta arritur atë. Jo, okay, rasti im është që po, un kam marr pjesë në një reality show, pastaj fillova punën për të cilën kam studiuar dhe kështu erdhi gjëja natyrshëm, por po, nuk mendoj që jam VIP. Juve Leila? Unë nuk jam VIP, absolutisht jo. No, nuk jam VIP. Po duhet shumë vite për të qenë një VIP. VIP mund të quhen për shembull ti VIP. Wow! Grita Duma është VIP, Lelion Liço është VIP. Prap, unë natyri ke umrit. Elvana, Luana, Elvan Skënderaj. Alban Skënderaj, Flori. Jo, ideja është që janë disa artistë të cilët kanë shumë vite karrierë, kanë punuar shumë, edhe kanë një loj prestigji, le të themi, në publik. Më falni, po kamera atje. Flori, shpirti rinës të keqe në të duetin e 2008, se për nga të pikë në zemë. Ja propozon çdo javë. Po si më i thash djalit jo atëherun? Kam qenë me të mia atëherë. Nuk e ditur të bëje PR Irini. Kemi edhe një video të fundit dhe pastaj do të kalojmë në publicitet. Na ndihmon Chloe që ta shohim, është një tjetër vox pop. Ua, ç'është kjo zonjë bukur? Ç'mujt me kthi kohën. Po. Ai ke zgjidhur pra bashortin që e ke tash. Patjetër, gjithmonë. Jo, do ta provoj tjetër. Të lezeton mi shikoja. Pse jo? Edhe tjeti besoj do bëhet më mirë, se isha stërvit me të parin, me dytin do isha më ok. Do ishe më fleksibël. Çfarë ishte kjo? Çfarë ishte kjo? Bravo zonja. Nga ato zhurmë. Çfarë është kjo? Nga ato zhurmë. Ajo fende që më përmendit ju. Jo, Leila, mjaft me këto fjalë se duhet të hap fjalorin. Kjo nuk është. Çfarë ishte ajo fjalë? Çfarë të përdorësh dhe çfarë jo? Të thash është një gjë e pazhurmshme, po ta shpjegoj pastaj. Tani, 5 herë po apo 5 herë jo? Unë jam 5 herë po për këtë zonjë. Unë jam 5 herë jo. Sepse njeriu duhet të ketë eksperiencat e veta në jetë përpara se të zgjidhë njeriu në jetë. Okej, po, po, okej. Këtu jam personalisht tim shoqë kam boss, kam mbret, kam president. Okej. Kështu që jam 5 herë. Love wins for her, themun. Dashuria gjithmonë fiton, është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Kjo është një tjetër, do të ketë keq, po. Mirë, Irini. Okej, Irini. Të përshëndesim. Publicitet.